أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندرهم تماضين زوت مفالندريمت متسنشرت أشتو سيش مريتون أيت فالندرهت O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ju të lutemi, o Allah, na oriento për në rrugën e drejtë dhe për tek më e mira në dorën tënde është orientimi dhe udhëzimi. O Zot, na mbulo me mirësitë e tua, pa fundi e dhuruesi i begative. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet Allahu Gjeleshanu. Thot në Kuranin famlart, Wa kala rabbukum ud'uni estajib lekum. Zoti juaj, ju drejtohet dhe gjithve juve ju thot, lutë muni mua që unë t'ju përgjigjem. Pra lutë muni mua se Zotin do t'a gjeni me përgjigje për lutje tuaj, do t'pranohen lutje dhe do t'jepen ato që kërkoni ju prej Allahu Gjeleshanu. Wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Si kurse dëshmojmë se i dashur i unë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalleshanuhu. Thot në hadithin e vërtet, lis-saimi inda fitrihi da'watun la turad. Për agjëruesin përpara se të çeli iftar, Allahu xhalleshanuhu ka lënë një mundësi shumë të mirë, një mundësi të mrekullueshme që ai të lutet sepse ka mundësi që të lutet pra për para agjërimit, sepse ka shumë mundësi dhe Zoti premton se kur nuk do t'i kthehet mbrapsh lutja ati që lutet për para iftarit, pra që ka agjëruar tër ditën për hatër të Allahu Gjeleshanu. I madhi Zot në Kuranin famlart, na të regoj për agjërimin dhe gjithashtu edhe profeti Alehi Salatu e Selam, për këtë vepër të vyer dhe për këtë vepër kaq të madhe si një nga adhurimet më dashura për Allahu Gjeleshanu. E pa dyshim në këtë muaj që Zoti Gjelle Gjelalu, pra këtë muaj të madh dhe të begat, muaj në agjërimit, e veqoj me specifika dhe me veqori të mrekullushme. Pra ndaj ky është muaj agjërimit, por është edhe muaj i Kuranit, por është edhe muaj i lutjeve dhe i duave, dhe është muaj i veprave të mira. Kur foli i madhi Zot në Kuranin famlart për agjërimin, tha, ja ju helledhina amenu, a ju që keni besuar. Ju është bërë juve obligim agjërimi. Pastaj në jetin tjetër tha, e ja me ma dudat, disa ditë të caktuara janë ato, kaluan shumica e ditëve, kanë betur edhe shumë pak. Pastaj në jetin tjetër tha, shehru Ramadan e ledhi unë zile fihi lë Kuran, muaj Ramazanit është muaj në cilin zbriti Kurani, dhe vazhdoj në jetet agjërimit 5 ose 6, dhe Allahu Gjelle Gjelalu u flet për dispozitat dhe regullat e këti agjërimi, disiplinat e këti agjërimi dhe kush është qëllimi i besimtarit pra në këtë agjërim, çfarë duhet arrisi. Por interesante për atë cilin lexon ajetet e agjërimit, është se në mes të ajeteve të agjërimit është një ajet shumë domethënës dhe shumë i bukur, ku i madhi Zot thotë, Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. E nëse ty o Muhammed të pyesin robët e mi për mua, thuaj se Allahu Xheleshanu është shumë pranë, është shumë pranë tyre. Prandaj
leta din mirë se unë i përgjigjem lutjes atyre të cilët luten, let më luten mua dhe t'i përgjigjen thirrjeve të mia, e ata do t'i jenë të udhëzuar dhe do t'i jenë të orientuar. Pra, ai i cili mendon na jetet e agjërimit dhe i shikon me vëmendje që të kuptoj se çfarë do të thotë i madhi Zot me këtë obligim, pyetja parë që i shkon mendje është ç'ne ajeti për lutjen edhe për duan në mes të ajeteve të agjërimit. Vllai im dhe motra ime dije se i madhi Zot asgjë nuk e vën pa qëllim. Asgjë nuk e bën pra pa një qëllim të madh dhe pa një hikmet ose urtësi. Prandaj dije se Allahu Xheleshanu ka dashme të orientu në këtë muaj të madh, muaj në agjërimit, më shumë se kur do herë tjetër tek lutje dhe tek duat, që të lidhe shpirtërisht edhe më fort me Allahu Xheleshanu dhe të kërkosh prej mirësive të ti të panumërta. Dëgjova dikë i cili thoshte, lutem, por se nuk më përgjigjet lutja. Kam kohë që lutem, por se nuk më përgjigjet lutja. Vllai im mos e thuj kur këtë fjalë, edhe motra ime kur mos të shkojnë në mend, sepse profeti alayhi salatu wassalam neve na mësoi edukatën dhe disiplinën dhe rregullat e duas. Dhe ne na tha se duaja është një çështje pra shumë e madhe, një adhurim shumë i pëlqyer tek Allahu xhaleshanu, dhe misteret dhe sekretet dhe bukuritë e duas ti shpalos Allahu xhaleshanu, por se mos prit që sa të bësh lutjen më një herë të të vi përgjigja. Ka edhe kështu, po nuk është kusht që të jetë patjetër gjithmonë edhe çdo herë e tillë pra përgjigja ndaj duas. Prandaj thot profeti alayhi salatu wassalam, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. I përgjigjet Zoti lutjeve të dikujt për jush derisa ai nuk shpejtohet dhe nuk nxitohet. I kanë thënë: "Wa kayfa ya'jalu ya Rasul Allah?" E si mundet njeriu të nxitohet në lutje, të shpejtohet pra? Atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam: "Yaqulu da'awtu wa da'awtu falam yustajab li." Ai thot me veten e tij: "Ju luta Zotit, ju luta Zotit, porse nuk më përgjigjet pra lutja ime mua tek Allahu Xheleshanu. Nuk gjen përgjigje lutja dhe duaja ime tek Allahu Xheleshanu. Nëse don të të përgjigjet lutja, atëherë këtë gjë mos e mendoj vllai im dhe motra ime. Nëse je i sprovuar, ke një sprov ose ke një smundje ose ke një hall, je në kohën e duhur dhe ky është muaji që më tepër se kur ke mundësi ti lutesh Allahu Xheleshanu. Në çdo kohë, por se në Ramazan sidomos. Nëse ke borxhe, nëse ke probleme, pra atëherë lutju Allahu Xheleshanu. Nëse ke një lutje që don të ta plotësoj Zoti, ke një synim ose një qëllim, qoftë prej të mirave të saj jete ose të jetës tjetër, lutju Allahu Xhelle Xhelaluhu, sepse me të vërtetë Allahu Xhelle Xhelaluhu pret prej teje lutjet e tua dhe kënaqet shumë kur ti i lutesh. Zoti na tregoi ne për dy profet të mëdhenj, të cilët ju kanë lutur Allahu Xhelle Xhelaluhu, dhe ti kur mos u bëj pesimist tek lutja jote, por se vazhdo me përkushtim edhe me përulje ndaj Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ai kur nuk ta çon dën lutjen dhe përgjërimin të ndaj Allahu Xhelle Xhelaluhu. Tregon për dy profet të mëdhenj, e ne dim shumë mirë se lutja e profetve është e pranuar tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. E thot: Rabbena innaka atayta Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya Rabbena li yudillu an sabilik. Dy profet të mëdhenj lutën, Musa alayhi salam drejton lutjen për tek i madhi Zot. Dhe Haruni vllai i tij, profeti tjetër, thot amin mbas lutjes së profetit Musa alayhi salam. I lutën Allahu Xheleshanuhu nda një person i cili ishte zullumqar i madh, i ishte diktatori më i madh i historisë njerëzimit. Mbas shumë e shumë vite që i flasin për Allahun Xheleshanu dhe kur trysnia e madhe e këtij diktatori pra shkon dhe nuk gjen kufi përballë të vërtetës dhe profetëve të Allahut Xheleshanu. Kur ai bëhet pengesë, kur ai kish vrarë, kish prerë, kish robtu me gra, me fëmijë, me gjitha, i luten Allahut Xhelle Xhelalu dhe i thon: O Zot, ti i ke dhën pushtet dhe i ke dhën mirësi dhe i ke dhën pasurit kësa jetë e këti njëriu, dhe ky o Zot im, po i përdor këto mirësi që ti i fale,
kundra rrugës tënde, kundra të vërtetës, po shkel drejtat e njerëzve pa kufi. Prandaj o Zot, ty të lutemi, Rabbena tmis ala amwalihim. O Zot, fshija pasurinë, shkatroja pasurinë që po e përdor për zullum. Të mirat e tuja po e përdor për zullum. Washdud ala qulubihim, o Zot, gjithashtu vulosja zemrat derisa ta shohin dënimin tat pra Allahun këtë jetë. E çfarë i thot i madhi Zot, i thot qala qad ujibat da'watukuma. Allahu xheleshanu thot, lutja juaj ka gjetë përgjigjet tek Allahu xheleshanu, është vendos që do t'i jepet ajo që kërkove o Musa dhe o Harun. Dhe njeriu mendon se më një herë sa i tha Allahu xheleshanu që u vulos kjo punë që do t'i jepet kërkesa jote, ka ndodhur më një herë kjo punë. Thot Imam Ibn Kathir, një nga dietarët e mëdhenj të Islamit, thot në komentimin e këtyre ajeteve, nuk e pa përgjigjen Musa alayhis salam vetëm se mbas 40 vjetësh. Mbas 40 vjetësh, pra mbasi Allahu xheleshanu i tha që kjo gjë që kërkove ti o Musa do të bëhet, do të realizohet me lejen e Allahu xheleshanu. A nuk ka fuqi i madh i Zot të ta japi ty lutjen në moment? A nuk ishte fuqi Allahu xheleshanu që ta bënte, pra bëhu dhe bëhet dhe u bënte gjithçka? Patjetër që ka mundësi i madh i Zot. Porse janë raportet, porse janë urtësit e Allahu xheleshanu, mundet e len Allahu xhelle xhelalu që me zullumin e tij zhytet edhe më tepër. Mundet që me provat që i shkakton, mundet Allahu xhelle xhelalu t'i ngrejë besimtarët edhe më tepër, t'i falen mëkatet e t'i ngrihen gradët. Mundet len Allahu xheleshanu mundësi që ti të përkushtohesh edhe më shumë ndaj Zotit. Mundet me smundjen që ti ke o vllaim ose motra im, ose me provën që ke, Allahu xheleshanu don ty që me të pastru nga të gjithë gjunafet edhe mëkatet, dhe mundet të t'i ngrej gradët më të larta të xhenetit. E ti lutesh edhe vazhdon me dua. Kur mos u bëj pesimist. Nëse e shef që nuk po gjen përgjigje lutja jote, mos u shkëput nga duaja, lidhu edhe më tepër me duan edhe përkushtohu edhe më shumë me lejen e Allahu xheleshanu. Një nga dietarët e mëdhenj të Islamit thot, një ditë tek qendroja thot, shikoj një nën e cila po dënonte një fëmijë të vogël, me sa duket fëmia kishte bërë faj. E shikoj nënën thot, e nxjerr fëmijën nga shtëpia, duke i bërtitur fëmijës pra, duke e qortuar fëmijën dhe pastaj e mbyll derën fytyrën e fëmijës. E mbëri çudi thot, sepse u ngritën zërat e tyre. Fëmia qante, ndërsa nëna e ndëshkonte, pra duke e nxjerrë te dera shtëpisë dhe duke e lënë për jashtë. E shof thot fëmijën, i cili mbasi del dhe ishte mbyllur dera nga ëma e tij në fytyrë, shikon rreth e përqark, bota i duket si e huaj. Bota i duket si e huaj thot. I duket e rrezikshme, i duket e vështirë me u përballë me realitetin që e rrethonte, me rreziqet edhe me gjithë me atë botën e vet, pra siç e shikon. E duke qajt, kthehet prap për nga dera dhe vetëm trokiste derën dhe kërkon të nënën e ti me përgjerim. Ndenja një copë herë, thot, dhe mbas pak, thot, duke qajt dhe duke kërku nënën, hapet prap dera dhe nëna e ti e merë, thot, e përqafon e fut në gjirin e saj, në krarorin e saj, dhe puth fëmijën dhe i thot, fëmija im ta kam falj. Aty, thot, më kujtu hadithi i profetit alayhi salatu wassalam, i cili thot, Allahu xheleshanu është më i dhëmshëm me krijesën e tij sesa nëna me fëmijën. Prandaj vllajim, edhe në momentin kur duket sikur ke bëj gjinove ose mëkate, edhe në momentin kur duket sikur je larg Zotit, edhe në momentin kur duket sikur nuk po të përgjigjet lutja edhe duaja, mos u shkëput nga Allahu xheleshanu. Allahu xheleshanu është më i dashur me ty sesa nëna me fëmijën. Prandaj trokit në derën e të madhit Zot. Trokit i dyret e qelit me lutje dhe me dua, se ka shumë mundësi të të hapet dera dhe Allahu xhelle xhelaluhu të të pranoj e të t'japi mirësi pa kufin edhe pa fund. Ku do shkosh, po qese nuk i drejtohesh Allahu xhelle xhelaluhu? Ku do shkosh nëse i kthen shpinën të madhit Zot? Ku do të shkosh pra nëse nuk je në orientim dhe nëse nuk je në rrugën e duhur dhe nëse nuk të shef ai i cili ka në dorë gjithçka? Kush mund të të shofi përveç ti? Nga një herë i madhi Zot, si thot profeti alayhi salatu wassalam, e vonon përgjigjen e robit,
sepse i pëlqen komunikimi që njeriu pra i bën Zotit ti. I pëlqen përgjërimi, i pëlqen përulja, i pëlqen lutja. Se Zotit nuk po përgjigjet ndërkohë që Allahu Xhelle Xhelalu i thot engjujve vononi dhe ca përgjigjen e robit im jepjan, i thot po vënojani dhe ca sepse kam qef dhe knaqem shumë kur robi im lidhet fort shpirtërisht me mu. Kur robi im lidhet me Zotin e ti, pra me Allahun Xhelle Xhelalu hu. Ramazani është muaj i begat, është muaj plot mirësi. Neve, profeti alejhi salatu vesselam na ka thënë në hadithet vërteta se agjëruesi përpara se të çeli iftarin ka një lutje me cilën mund t'i lutet Allahu Xhelleshanu dhe Zoti t'ja pranoj. Prandaj shfrytëzoje kohën përpara iftarit për lutje. Gjithashtu thot Allahu Xhelleshanu al mustaghfirin bil ashar, dhe ata cilët i kërkojnë falje Zotit përpara syfyrit. Gjithashtu lidhu me Allahun Xhelleshanu dhe shfrytëzoje kohën përpara syfyrit për lutje dhe dua, se është kohë e vyer dhe është kohë e mrekullueshme. Gjithashtu është koha kur bie shi edhe hapen dyert e qellit, e ky Ramazan ka qenë i freskët dhe i begat, sa e sa herë ka pasë rënje shiu. Gjithashtu është koha midis ezanit dhe ikametit, momentin që njeriu është duke prit me u fal. Është koha e pëlqyeshme sa hapen dyert e qellit dhe duaja ngjitet tek Allahu Xhelleshanu. Gjithashtu në çdo xhuma, një orë përpara perëndimit diellit, ke mundësi ti lutesh Allahu Xhelleshanu. Ka transmetime të sakta nga profeti ynë i dashur, i cili i thotë se një orë në ditën e xhuma përpara perëndimit diellit, si thon njerëzit e dishëm të Islamit, pranohet lutja tek Allahu Xhelleshanu. E sa e sa mundësi ka në Ramazan që ti lutemi Allahu Xhelle Xhelalu. Dhe përveç këtyre, është edhe një hadith shumë i bukur, cilin e thotë profeti alayhi salatu wassalam. Imagjino sa mundësina jep ne Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thot li kulli muslimin fi kulli jaumin wa lejletin fi Ramadan da'watun mustajab. Për çdo musliman, për çdo besimtar, jo vetëm për mu edhe jo vetëm për ty, për çdo besimtar, në çdo ditë edhe në çdo natë, pra në ditë edhe në natë, jo vetëm ditën ose vetëm natë, në çdo ditë edhe në çdo natë të Ramazanit, ka lutje të cilën e pranon Allahu Xhelleshanu çdo muslimani. Pra ke mundësi që ditën edhe netëve të Ramazanit ti lutesh Allahu Xhelle Xhelalu. Në çdo ditë edhe në çdo natë, nëse ka 30 ditë Ramazani, i thon 60 mundësi që ti lutesh Allahu Xhelleshanu sipas hadithit sakt nga profeti alayhi salatu wassalam. E ti vetëm drejtoju të madhit Zot me lutje. E kur mos mendo se Allahu Xhelleshanu mërzitet nga lutja dhe tuja dhe vetë në ciklet në jera, absolutisht. A i knaqet më stepër me ti kur ti edhe më shumë akoma e lut. A i knaqet me robin e ti, pra sa më shumë ta lusi. Qfart lutemi në, qfart i lutemi Allahu Xhelleshanu. Lutju të madhit Zot Allahu Xhelle Xhelalu së parit në japi besim. Në japi besimin e plot. Besimin e plot pra që ta besojmë Allahu Xhelleshanu si që duhet. Dhe të jemi besimtarë të mirë si që duhet. Ta duam Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ta duam Kur'anin, fjallën e Allahut, dhe të mundohemi pra që të jemi prej atyre cilët punojnë me fjallën e Allahut Xhelleshanu. Lutë Allahun Xhelleshanu të t'japi stabilitet në fe, që t'jesh i qëndrushëm në këtë rrugë, në këtë besim, në këtë mirësi dhe në këtë begatit madhe që na ka fali madhi Zot. Se nuk është prej teje, nuk është merite jotja që sot je këtu duke fal xhuman. Është me të hapë Allahu Xhelleshanu, wa law anna anzalna ilayhim al-malaikata wa kallamahum al-mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyuminu. Sikur ne thot Allahu Xhelleshanu, ti kishim zbrit e engjujt, ti japim çdo argument, ta bëshim të vdekurin që duçote dhe ti fliste dhe ti tregote se çfarë ka për te. E ti jepshim pra çdo argument edhe çdo fakt, nuk do të besonin vetëm nëse ja hap Allahu Xhelleshanu zemrat. Robi gje justifikime nga më të çuditshmet edhe nga më të ndryshmet, ai i cili nuk do me besu. Nga i heri shef gjën ata i qarta dhe aq të kuptueshme, porse kur ta myll Allahu Xhelleshanu zemrën, kur nuk duken të qarta, ke perde përpara, ke perde ke syt, ke perde ke veshët. Ti thu si ka mundsi ky nuk e kupto, si ka mundsi nuk e beson Allahun Xhelleshanu? Ka perde vla, nuk ja ka heqë Allahu Xhelleshanu akoma perden nga zemrën, nga sytë dhe nga veshët. Pra ndaj lutju Allahu Xhelleshanu të t'japi stabilitet në këtë fe, edhe kur mos na i veshi zemrët edhe mos na i vullosi për keqë o Zot, amin.
Ne duhet i lutemi Allahu Gjeleshanu në këtë muaj me dua që kanë bërë profetet e Allahu Gjeleshanu. Rabbi gjalni mu kime salati wa min dhurrijeti. O Zot, thot një prej profetve, një profet i madh në Kur'anin, famlar si që tregoj Allahu Gjeleshanu, më bëj mua prej atyre cilet e falin regullisht namazin, gjithashtu edhe familia ime dhe pasarsit e mi, o Allah. Dikush tjetër prej profetve në Kur'anin famlar thot, o Zot, më fal mua, fali prindit e mi dhe fali gjithë besimtarët dhe besimtarët. Dikush tjetër pra një lutje që e thot Allahu Gjeleshanu në Kur'an, wa kur rabbir hamhuma kema rabbejani sagira, a je lutë për prindit e tuin këtë Ramazan. O Zot, më shiroj ata si që më më shiruan dhe si që më rritën mu me përkujdesjet madhe. A je lutë për fëmijet e tuin këtë Ramazan që Zotit t'i ruaj nga çdo e keqe në këtë jetë dhe në jetën tjetër dhe t'i bëj të hajrit edhe devotshëm edhe dobishëm dhe t'i bëj fëmijë të edukuar edhe të mbar. A je lutë për veten tënde, për hallet e tuja. A je lutë për komshiun tatë, për fizin tatë. A je lutë për të gjithë muslimanët edhe muslimanët. Lutë Allahu Xhelle Xhelaluhu se mirësitë e Zotit janë pafund. E Allahu Xheleshanu nëse kënaqet e hap mirësinë për ty, as nuk diskutohet. E lusë Allah unë Gjeleshanu të në falje të në mshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa la aqibatu lil muttaqina wa la udwana illa ala dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasuli lamin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Të ndëruar vlezër dhe motra muslimane, ja po kalojnë 20 ditët e para të muajit Ramazanit. Po thyë se po hikën kë muaj i begat. Po futemi në 10 neqin ose në 10 diqin e fundit Ramazanit, në ditën e shtun, në mbrëmje pra hynë 10 neqin i fundit i Ramazanit. Qëfar ka 10 neqin i fundit i Ramazanit? A i ka nevoj për më shumë përkushtim. A i është 10 neqin i përkushtimit, është 10 neqin i adhurimit dhe i bindjes. A i është 10 neqin ku profeti alejhi salatu e selam, a i cili ja ka falë Allahu Gjeleshanu të gjithë mëkatët, a i përkushtohi në gjithë Ramazanin, por se 10 ditët dhe 10 netët e fundit akoma më tepër. Është 10 neqin ku ne do të fillojmë dhe namazin e natës me lejnë Allahu Gjeleshanu dhe ke mundësi që të bësh prej veprave të mira. Në këto 10 netë është nata e kadrit, një nga netët teket muajt Ramazan me shumë mundësi nata e 27, por mund tjetë edhe 21, 23, 25 ose 29. Prandaj, mundohu që ti ta kapësh pra natën e kadrit me adhurime dhe me veprat mira. Nata e kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Një sadaka që e jep natën e kadrit është sigur ke dhon 1000 muaj sadaka. Një vepër të mirë, një lexim Kurani që e bën, pra është sikur më bën 1000 muaj lexim Kurani. 83 vjet e ca muaj. Një jetë e tërë e ka dhënë Allahu Xheleshanu mundsinë. Është nata në cilën ndahet mirësia dhe ndahet risku furnizimi yt. Përcaktimi i Allahu Xheleshanu për vitin që vjen ndahet zbret në qiellin e dynjas. E Allahu Xheleshanu zbret për ty përcaktimet e tuja. A nuk është mirë që të dëgjej me adhurim, me lutje, me agjërim, me veprat mira, me lexim Kur'ani, larguar nga të këqijat edhe nga vezët edhe nga mëkatet? A ka mundësi që të paktën këto ditë edhe këto net të bëhemi të devotshëm edhe të mundohemi pra që ky agjërim që po e bëjmë për hatër të Allahut Xheleshanu në momentin kur në vitin kalendarik dita është më e gjatë se kur dhe vapa pra është e madhe? A ka mundësi t'i lutemi Allahu Xheleshanuhu që t'na e pranoj këtë agjërim dhe kjo agjërim të bëj punën e vetë të këshpirti jonë që të bëjemi më të mirë. Del Ramazani e nuk je bëmë i mirë me prindin, e nuk je bëmë i mirë me shokun tatë, me vlajnë tatë. Del Ramazani dhe ti nuk je regullu punët me njerëzit. Nëse ti del Ramazani dhe nuk je bëmë i mirë me bashorten ose me bashortin tënë, e nuk je bëmë i mirë me fëmijet e tuj, vallahi është humbje madhe. Sot e ke mundësi në këtë mujt begat dhe në këtë mujt madh përfitosh prej mirësive të Allahu Xheleshanu. E mira është kudo, begatia Allahu Xheleshanu është e hapur. Neve mbas Ramazanit e përcjellim Ramazanin me 6 ditë të cilat është e pëlqyeshme që të përcjellet Ramazani dhe kanë shpërblime dhe sevap shumë të madh. Pasha Allahun dhe gjithë e dim neve se agjërimi i muaj Ramazanit si çka qeni let këto ditë pra, edhe si që ka letësu edhe e ka begatu Allahu Xheleshanu, me të fillu i 6 ditët kur nuk e kanë letësin e agjërimit muajt Ramazanit, sepse është begatia dhe bereqetja dhe mirësia e këti muajt madhë, me gjithë se gjdo agjërim që bëhet për Allahu Xheleshanu është i letë. Pra vla im,
edhe motra ime e mira është prezente. Mundohet fitosh nga mirësit edhe begatit e Allahu Gjeleshan. A ka mundësi 10 netet e fundit Ramazanit t'i apësh çdo ditë nga i sadaka? Kush do qof natë e kadrit e ke fitunat në kadrit? A ka mundësi të falësh rekate namaz? A ka mundësi të bësh në i vepër të mirë pra të falësh dikë që t'ka hy në hak ose t'ka hy, t'ka shkel drejtën tate? A ka mundësi të regulohesh me dikë që je i prish? Sepse do të të quhet se vapi madh sikur e ke bërë për 1000 muaj. Nuk ka ku të shkojë. Nata kadrit është 80 net. Nëse i bënd veprat 80 net, pa dyshim që do të shofi Allahu Xheleshanu do të shkruash prej atyre që ja ke arrit natës kadrit. Thot profeti alayhi salatu wassalam, men qama laylat al-qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai i cili falet natën e kadrit, do t'i falem të gjithë mëkatet nëse e bën për hatër të Allahu Xheleshanu, duke e prit shpërblimin vetëm prej të madhit Zot. E lus Allahu Xheleshanu të na falë, të na mëshiroj. O Zoti ynë pranoj agjërimin ton. O Zoti ynë pranoj veprat e mira prej nesh. O Zoti ynë ty të lutem jo Allah, na i pastro zemrën, shpirtin, o Zot na pastro ne prej mëkateve dhe prej të këqijave, të cilat vetëm se siklete dhe vetëm se trishtime në japin sin këtë jetë sin jetën tjetër. O Allah, ty të lutem, o Zot që ke ndorë gjithçka, në mbulo me mirësit edhe me begatit e tuja, pa fund ti e dhuruesi mirësive dhe i begative. O Allah, ty të lutem, o Zot me gjithë shpirt, o Allah dhe me përkushtim, na fali, ne fali, prindit tan fali të gjithë muslimanët dhe muslimanët. Amin. Inna Allahe imunu bil adli wal ihsani wa itajdi il kurba wa jenhani il fahshaj wa il munkeri wa il bagh. Ja idhu kum la allakum të dhekkerun wa aqimi salah. Zot ju shpërblet. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.